Riparimi i ambjenteve të përbashkëta dhe fasadave të jashme të pallateve të dëmtuar nga tërmeti 26 nëntori 2019 vijon në zonat të ndryshme të qytetit të Durrësit. Aktualisht, po riparohen dëmet në pallatin që gjendet në afërsi të Velierës, duke sjellë edhe bllokim të rrugës për automjetet, pasi janë vendosur makineri të rënda për të kryer ndërhyrjet, duke qenë se ndërtesa është shumë kaqe. Punimet janë parashikuar të zgjasin 2 deri në 3 ditë, që do të thotë gjatë kësaj kohe, asnjë automjet që vjen nga rruga Eknatia nuk mund të kalojë drejt bulevardit Epidam për ta përshkuar këtë segment. Në varësi të pallateve ku do të kryhen punime, do të ketë edhe kufizim apo ndalim të qarkullimit për automjetet në zona të ndryshme të qytetit. Në Durrës janë 180 pallate me nivel dëmi DS1, DS2 dhe DS3, si pasojë të tërmetit të 26 nëntorit 2019.